Publik e dashur, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët sonte në këtë emision të kësaj jave në Kosovë Show, bashkë me krejt stafin tonë, ju thojmë mirë mbrëma, sonte kena me pas një emision fantastik. Na kalojë ta kujshia që vinë këgja shpesh, Lipjanit janë. Këta i kemë së dërëm deri në me ta, Prishtinë Lipjan është në gjitë tash mo, ama sa t'i thirrim janë këtu. Zakonisht, unë në të rast Donën, tani vjen Valbona, po sonte kanë ardhur me Bashkimin. Bashkim, për të parë, mirë se na ke ardhur. Mirë se u gjeta. A je okej sonte? Në rregull, krejt. Për një me? Fantazi. Valbon ti, a pej shtëpie këtu në Lipjan a pej Gjermanisë? Se kja vjen gjithmonë prej aeroportit drejt këtu. Po, Zbarkon. Kësaj here pej shtëpisë këtu. Për një me, ha? Po, pak më herë. Ku lënë të dera hinë në emision. Po. Çto le ku biçë shtyn me rrota ashtu vërr. Don. Si do bija që rëbish rrejnë kë kë unë. Unë këto. Janë do bija që, a ke po kur vinë do bija ku gjus bojnë. I këqyrin, edhe unë qashtu i këqyrin gratë e vllaznime çka janë do bot, çka janë do maru, edhe sa veç me gisht bojnë. Bane stom, bane stom, qysh je? A bi me të fol për zot ajo? Jo, jo, nuk është. Intervistën e parë kur e kena pas poshtë zotë mos më bet se kush më don me bëjnë intervista. Mm -hmm. Veç kja ka pa folë të në S'u nal mo. Po nuk pat kush që e nal domethënë. Nuk pat kush që e thet nalë mo deri në fund. Faleminderit që jeni ardhur sonte bashk, dy motra edhe një vëlla. Po dyshe Bashkimi është gurbetçar, jeton në Zvicër. Edhe Valbona gurbetçare. Në Gjermani. Po. po. Kja shkreta që ton, në Lloq, në Therra, në Gazep, herë Ferizaj, herë Lipjan, herë Gadim, në shpellë po rrike, në shpellë po thonë, në shpellë. Them një, na këtu 2 euro në xhep, del gjithë ditën, kënaqesh shtëpi kafe. Të le hamburgera i hanë me 2 euro të na. Krejt, do me thonë punë t'i kry. Te këta në Zvicër, me 2 euro as lënë me hinë në dyqan. Po, po, e kur im shku ku më kajt, bre, Nuk lënë me hinë mrena këta me 2 euro në Zvicër. Çfarë? Në Gjermani hinë dyqysh, amo në Zvicër. Zvicër problem. Në Zvicër nuk... Ta sa letrat i kishim veç mi një shba. E vërtet, se s'ke shku kur jashtë, don? Nuk më pëlqen mu jeta. Hiq? Jo. Je konë kështu mi po këta? Unë nuk e kam qef jetën e rregullt. A, ke qef të rregullt? Po. Dinamik. Pse ma kështu? Po du me kanë e lirë. Këtu del, në ditë natës shkon te hibi, pin kafe, ki qenë. Full. Atje deri në 5 nuk qelen lokalet. A ke po që ndodh edhe një dasëm e madhe në 5 mëngjes në Hib. A di ku të kryet dasma, krejt ton këngëtarët, nuset, dhomë, dashnorë. Këtë do më thonë krejt që ty në Hib i gjonë. Po. Pi bona pra reklam, po ja vlen, so korporatë fantastike dhe ka shumë punëtore, taksapaguse, i madhe, ja vlen me respektu dhe me i bo të fala prej këtu i të Hibit bashkë me këtë ato pompa që kanë këtë Kosovën, korporatë fantastike. Kem të Hibi, po i falenderojmë edhe partnerët tonë që e bojnë këtë emision tash e 10 vjet, që janë kompani fantastike në Kosovë dhe më të mëdhajat. Cima Construction është kompania më e madhe e ndërtimeve në Kosovë, me një super kompleks Prishtinë 3 mbi 1000 banesa. Nuk ka nevojë me shku me marrë kredi mo, po shkon e paguan çdo muaj kesti mujor dhe e merr banesën, e merr lokalin, e merr garazhën. Cima Construction është mbretëresha e kompanive të ndërtimit në vendin tonë që e ka ndërtuar në çdo qytet të Republikës së Kosovës me numër të madh punëtorëve, mbi 5000 punëtorë, korporatë gjigande që është bo brendi ndërtimi veç në Kosovë, po edhe në Ballkan, kështu që ata që kanë nevojë për një banesë fantastike në Prishtinë 3 me keste mujore paguan banesën, edhe lokalin, edhe garazhën, një kampus i madh banesor, mbi 10 hektar tokë me çerdhe, me shkollë, me hotel, me restorant, gjithçka mundi me gjetë në këtë qytet të re, Cima Grand Kompleks në Prishtinën e re, pra Amerika Gjykata e Republikës Kosovës. Pijen tonë që e kemi brand me shqiponjën tonë të dashur Golden Eagle që na jep energji, sidomos tash këngëtarëve që kanë me kënu live, kjo i man kështu në top energji. Këtë pije e takojmë në shumë vende të botës dhe na bën krenar kur e pim Bashkim në Zvicër për shembull. Po. E pim Golden Eagle në Zvicër, e pim në Gjermani, e pim po. në Skandinavi, e pim në Amerikë, e pim në Dubai, e pim në plot vende të botës dhe nga çdo shitje e ndan nga një fond caktum për njerëz që kanë nevojë në Republikën e Kosovës. Mandej kush nuk do me pi energji e ka këtë naturalin që është pa sheqer 100%, pa asnjë efekt anësor, prodhimi joni vendor, kompania Frutex është kompania më e madhe në Ballkan që prodhon pijet energjike, pra është më e madhja në Ballkan, mos harroni, më e madhja në Ballkan. Frutex është kompani që ka përkrah këtë emision prej ditës zero e deri sot ku jemi këtu mas gati edhe pak 10 vite. Kush don banesë me ble në Prishtinë, Mitrovicë, Vushtrri, tash në Obiliq, është Ajani kompani që e dim gjithë kush është Ajani kompani, një kompani fantastike që ka një zinxhir të bizneseve. Ndërton banesa, prodhon beton, prodhon dyer dhe dritare nga plastika dhe druri, si dhe prodhon xham. Njëna prej kompanive që ka hyrë në treg fuqishëm për prodhimin e xhamit është Ariani Company. Kush don me u bo tash të bukur, doni me shku në Diamonds Clinic mu trajtu. Lëkura duhet me majtë e bukur, Bashkim. Shkon në Diamonds Clinic, e bën lëkurën akull, shkon në koncert, shkon në dasëm, martohen qikat, martohen djem, po janë të pastër, akull, të kurum. Kështu që aparaturat e fundit në tregun botnor i gjejmë tash edhe në këtë klinikë fantastike me mbi 30 tretmane për lëkurën e juaj me laserin Kandela që po bën mrekullinë këtë botën. Kthehemi te mysafirët që i kam këtu sonte edhe ku me i shashtris. Bashkim, pse si ardhë më herët në emision? Një orë gjysë Prishtinë, Cyrije, nuk do të thonë makallaj vjen ti si dona prej Ferizajt dhe prej Lipjanit. Giloni kur shkoj për Zvicër anë, s'më bie kjo rruga në hes. S'kthehet. Te aeroporti i ri atje. Po o i vogli. Ja, faleminderit më së pari për ftesën Shpëtim, faleminderit që na ke respektu çdo herë, edhe nuk ka puna që edhe s'ko mujt me gjetë një komar, po si po, punë si e bo. Gurbeti pak po jo, po kene na konë pushim sezonës, mandej, që sa vjetë Bashkimi në gurbet? Unë në gurbet i bëj dikun një 15 vjetë mira. Jo, jo, po, ku që moti? Moti, ku që. Mas luftës? Pak, e kum, po. e kum ka përcy dhe lirin pak të, po tani... Tani ke shku atje? Shkova atje, po. Tonë thonë që kena mu kthy, ama kur s'kthejmë diqysh. A din tonë thonë qera që të vit, qera që të muj, do këta çojnë zhak deri në penzion, shkojnë qështu. Bravo. Pse s'kthejnë me Bashkim? Është e vërtetë. Tani kur të plakëm vinë kësë të Kur mo? Alo mendoj mu kthy. Po nga dime të shku, të shpella të najtë. Jo, hajde sa jeni të ri. Ha Valbon? Penzijat e Kosovës tani vinë i marrëm. Penzionet, po, do mi pagu kontributet. Do mi pagu kontributet, që kja Fatbardha, merë të Kosovës. Fatbardha merr i pagun taksat edhe merr mandej penzionin. Bashkim tri, do të thonë tre anëtarë të familjes tu knu, dy motra dhe vllau. Po. Kush ka nisi pari me knu? Po tash i pari faktikisht ja kom nis normal unë. Po. Bashkë me Valbonën edhe në qatë kohë jena konë si bashkë, dhe mo nuk, nuk më me i pari në atë aspekt asë Po, ai dyti me Amo valles i kom pri unë, një. Valles ti? Po, valles. Nëse s'gaboj, ju ka knu nona. Ka pak. Nona ka pak. A nona? Po, po qysh jo. Po në me Do më thonë, ju e keni trashigu prej nonës. Në familje të në babgjyshi, i ndjeri ka knu. Do më thonë, edhe ka baba, edhe ka dajt. Po, edhe ka dajt, daja, edhe daja që është në atë kohë me folklor janë mirë. Okej. E babgjyshi ka pos grup të vetin atë kohë me vllaznit vet me mixhallar. Label, babgjyshi në kohë vet. Po, në kohë vet atëherë në shku. Punë top. Ju në shku veç për një shtek cigare dhe këna kënu ka një of dit. Po, një shtek cigare, partnera, shka i nga Opatija, shka i nga do. Bozhura, këse. Të buta që i nga, i theshin të but, Opatije but. E qaja ku, dhe mon, na e kem trashëgimi pej anës, në dy anë, po ma shumë pej babgjyshit. Po. Edhe për ndryshe, kur kena fillu, unë e Valbona, në fakt, unë, sidomos, sa i ka qenë, ka jetu në Austri. Okej, babgjyshit, po. Në Linz. Edhe i pari janë Vjenë, ka qenë okay, bashkë në Vjenë. Po, jo konë... Në vend mirë. Zotni jo konë. Në vend mirë, në Vjenë mo. Edhe, dhe me thonë, ai u konë edhe iniciatori kryesor për me vazhdu. Mos me nalë, dhe me thonë, Mos me nalë muzikën, se në atë kohë konë edhe pak kohë lufta, sene, unë isha i ri. Valbona që është se nuk më shumë me... Ku e pa përshtatshme? Mu inkuadrua, s'ka po së të dy në atë kohë, që më unë hajde shkojmë të bëjmë, sikur ti kemi si unë sot po i diçka. Del po. edhe jenë në rregull, po. atëherë s'ka po hiç. Ka ma problem ke puna studio. Ka pos, dhe më thonë, dy janë konë këtë shqiptarinë e jo. Studio. Na që i kena njoft, na për stilin po, tonë, po flas po, edhe. Po. Edhe ai shumë herë edhe pare që ke pe atje, të shko dhe ke Bëne kongën. kongën, bëne unë i pagu i këtë se problem. S'ka pas babgjysh, ka konë. Po. Me kërri kështu. Kur se ka ditë kërkush ka është zërimi, madhus, po. instrumentet, na i kena pas krejt. Në shpi? Po, i ka, i ka pru, i ka pru, çdo herë i ka pru. Edhe i ka lënë atë... Treja, ka maru instrumente edhe vetë. Çfarë instrumentesh? Çifteli, Çifteli, ka maru kjo gajde, gajde, ja, po, ajo me, po, me lëkurë të... Atë lëkurën e dhijës. Delës. Delës, ha? Edhe delës. Se di po, po. delës a dhijës, është më kujtohet si fmi. Apelojmë delës a dhijës. Se e di, ja. Ta di, ta lojmë njënën dhe ta vendosim. E di si një pesë dele kam pas shku poshtë. Për një gajde. Po, si kena bërë për që ato se ajo nëse... Nëse prishet s'bën E më shky s'po bëj ka të lëkura. Jo se mandej nuk ka tingull. Po, si të shkyt e lëkura, mos me lidhë mirë, ajo është lëkura holla, ajo shkyt e shkreta. Mirë. A e doni vëllaun shumë? Po. Vëlla tjetër s'keni, djalë hastret. Ti as për shë që shë majna. Kryeveni. As i dhe po. Jo, i kemi edhe dy. Si luq. Mon edhe vetë. Mon, mon. Edhe dy Po, vllazni ne, kemi shkëtë. Edhe dy tjera? Dashnia mu traf të frynë, më sarë. Ja, bravo. Po, Qa E gruës e? tërë, se po të të Terë. më dhaje. E vërtet. Mu traf Të frynë. Të dho haje, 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 haje. A e doni shumë? Po. Ha? Me nënë mirë. se- Më nënë sa, ka vakt dhe në fund të emisionit më mirë aty shma. Jo se kena, kena mi do të dëmeqe dhe sa në... Hala si një do, a? A keni shumë se Tash ta- bashkimi u ka një, si një prind, një babë të dytë për Po. neve. Edhe në- përveç babës që na ka nejt gati, na ka mbështet për çdo sen. Kë e kalu një rol ndoshta Dy edhe, fisht. po, Edhe vlla edhe prind. Edhe vlla dhe prind. dy fisht edhe, edhe Po, po, për sa i po. përket profesionit. Jo vetë kështu, edhe. sinqerisht, kush mendoni që pi juve treve këno mas mirë? Fol donë se ti je ma dreq. Unë. Unë. Okej. Pse jo? A e ka mundësin me Po, po pse mos më nalë thonë? se Mendimi jam Mos është. mire. A pajtohesh bashkim? Unë. A se vlla, pse, a pika. Ma dorën kështë. Po pra, po pra, pike dop, Dorën. pike dop të Ja, ja, zbotra. se Ka Tash donë është ajo, ama Ha? Këto vjen tani ajo përvoja, këtë sanet Po. bashkë, Kush i edhe ka e qëto bajnë sene veten. bashkë krejt përvojat Po e unë këtu? menoj tash qysh jem edhe me mosh, Aha. edhe ashtu bashkimi dihet. Ja kja që punë me e moshë, se ka se këtu killa s'ki me që përpjetë. Po. A tega jo, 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 këtu unë shkon gjështë ka me- mikrofonin, sa- Për përvojë është fjala, se edhe përvoja e bën një farë... e ka të vetën. mëson, Po normal, teknikën. Valbon sene. ti? Çka menon? Për? Kush këllon ma- për Kush këllon qato ma që mirë? keni me dalë Lipjan? Kush Kështë këllon ma mirë Kjo për është ju të treve? menu që aty, se thash që dënë i farë hise, mësë e përmeni tokën. Mos pja vdan motra. I takon, i takon ma, ora ma e mirë. Mos pja vdan motra, mos e përmeni tokën. Ju keni vendin e mirë në Lipjan, të rrafsh, domethënë është ka vlera e Po, tu. kemi nga dime. Ka vlerë te Nga shpella. dime. Po, te shpella, pak ma Shpella. nalt. Pak ma nalt si shpella. Kush këllon ma mirë Valbon sipas sipas ti? Krejt knojna mirë. Po njëri këllon pak ma mirë. A di thu valla Të ti këllon ma tëret, mirë, a di mojna. diqysh. Ha, Po, që është edhe dona përvoja e banë të vetën. bashkimi. Se ja. cëllë. Ja. Këta kena ma shumë anën e balada, vum pak ma shumë. I shkrinë më valla. I Po dhe i shkrinë. këna. E hekt. Po normal. E vujt, në është. Me Shihet kënu. që është i Na dhe kupton jemi, na dhe jemi mësu krejt, jemi mësu me kënu ma shumë Po, ribashkim. po të shoh. Po të shoh. Hala s'mu ka nejt. Je, pa që me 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 i fry diku nuk ban bashkim kat nisësh për S'po ka, s'po ka të mirë e gjellor tash. Plom me shkrin, plom bili me shkrin. Plom bili me shkrin. A shkoni bashkë me kënu në herë? Po, Me kemi. shku dalë. bashkë, në Po, për po. dasma, në për neja, në për mbrëmje, në për ashtu. Ma Po, bashkim? kem, kem edhe darsma edhe bashkë. Apo zakonisht edhe i ndani, domethënë. Normal, Pa, mendo, tash punojnë. Tre vetë u knu në dasma, ku të kthehen në shtëpi me 20.000 euro. Para mendo. Para. Gjuni para. Ku 20 menu jo, që po. të pjesë. A ke menu? Shumë interesant, se nuk... e, Për shembull, ndaj dasmor më me thonë, hajde se morëm Valbonën, për shembull, edhe Mustafirëm, Donën, ose diçka. Po. Po na jena shpërnda dhe të tret kena punë, Mjaftueshëm. edhe është se pe një familje, o këgja. Unë e qëtë Valbonën mas pari për juve e njo. Po, Me jo, taku të më thonë në Zvicër para një 20 vjetëve. A 20 vjet? Je gati 20 vjet. 19 i ka 19 sigurt. i ka si tash po. Allahu si kon. Do më sa herë të takoj këto kjo kjo. Edhe sa herë të vinë Vjen mas emision. lindjes. A ka rejë Andrej? Je inshallah. Bashkim sa herë të takoj thot Linda, Linda ku A më. peta? Ha? A peta? Ama unë më që kjo rroca e mirë do të mushtu bashkim. Normal. Sa ma shumë fëmijë me bo, është tash ma mirë edhe për juve, po edhe për vendin tonë. Në vërtet. Mushtu vëlla ky popull i bukur o bashkim. I çon djem Fëmijë- punë, çika fëmijë punë. Sa më shumë me pos, qas më mirë është. Po pra, Domthon si motra, si vllai, si pa marrë parasysh. Nga vllave jam mos ja ban rraf se Jen- mos e pas nis sonte e nis. Je, Do të mos ja pas i rraf se kjo është e paparashikume. Bravo Valbon. Sa fëmijë ke pa Valbon? Tëre. Tre, mashallah, me jetë gjatë e re. Unë jam, unë po du mu ba vjerë, këtë i ka fëmija Jo, për. ja, Ka gjatë gjetë e edhe O, nuse. djalin e kafe ju gati. Jo, jo. Gati, gati. Ja. Gati. Qa s'të madhe ki djalin, ha? Sa vete ka po djali? E djali atëherë, vë? Ai djali, E ke- ai do Qaj. të nis parë. Po. 19 do të thon djali. Mm. Me jetë Në gjatë. janari bën 19 kismet. Unë e pe që një, nuk ka ndryshu hiq. Mhm. Do të thonë edhe është Valbona tonë njën, se Valbona është shumë shok. E vërtet. Po, ajo është kështu, është e pushkë mu është gjithë. Sa ta thersh në kam është. Të kja s'ka jo, po jo, po ka gjithë. Spritoj. Kështu që bravo, bravo se Po edhe kjo, edhe kjo po na lit pak me dol që është sene se unë e du në pak më shumë për tujna. Po. Amo kjo E kena po që më na diskutu, mbledh edhe me krejt. shpëtimin. Do më thonë, ma zoro mi mledh këta spahit, si mi mledh një katun dikon tjetër, për shembull. Po, si të më thirrë në telefon, i Gllogovca, ata Jo, të Spahit. në shpe, na nuk ta... Panulla. Si Na ti me në telefon familjarë kjo s'takomi kur, veç kur gje Valboni, a thojnë është qërqerë, na Bia. mbledhi, po. Na mbledh. Këta kur E vinë, ka kur kështu vinë? gjithë. Kur vinë këta prej, ky prej Zvicre, bashkimi, kjo prej Gjermanisë. Valbona na mbledh, po na po rrim të dënë. Të dy po, bre, ma nxehtë. S'pe vetëm. Tash, kur im kanën ma e vogël, Po. që im kanën në shpi edhe në tek ta, Po. te baba. Po. Tash Normal, pja- kena pja nejt, po thejmë, tash Allah. na pak Se mos m'ja kthy. Kena qef për shembull edhe me dal sene, kur të rrina bashkë, e rrim të unë, ne e shkojna në katën. Po, herë të unë, herë të unë. Po, herë të unë. Tani apet kthejëm të unë. Herë të unë. Është do me thonë, Herë të unë. Këqyrë, kësaj Të unë. cikës të vogël i bin të farë që si bash. Po, dhe, po, A dini deti- bin unë- të farë që si. Unë të thash, deti dojmë që të sene, po rrim të dënë. Po, mos e mos e Tani një herë kur ban një të rrafsh, kur të shkojmë të punë, do më thonë Që ata mandej. jenë të e marrë me të mirë një herë. ja, me qef i presëm, veç rri, thash, veç rri që është që, ja, po më she. si bit, Veç thash i unë, këqyri, kur këta gjos që ban. vetë shërbejnë, vetë i bajnë kejtë E senet. kam një ndjenjë që dhe Mundësisht fëmijëve, edhe fëmijët mi edhe e këqyrin. kam një ndjenjë që edhe nipa ju vërtet. Unë Fëmijëve au, kështu, a di vet- fëmija të Valbonës, tuten, të bashkimit e e keni farë fshinj se Ma ndoket. herët më kam pak ma e vështirë, po kur i kam bë fëmijët e me tash pak Tash jam fillim, nashtë, tash. se- Ja, ju ka thi zemra, a? Se tani Se atëherë ku i zaj kene përqysh, Allah mi bëjke. Po, mos tani edhe daja ata tut. Daja beli nipin, do të ku ta nxënë më më ka i rryp. A dini është i farë dyqysh si obligim. Bile djalin e bashkimit edhe të Valbonës i më shelësha në banjeve, dhe mi dënu. Banjo. Për një me. Edhe ai që tha i këngëtar krejt djali i bashkimit, duro zemër. Tu knu. Po, A knojnë edhe fëmija bashkima? Po, i donë qenë ma deri. Po, e kanë zonën një mirë, shtë, po në fakt nuk është që I ke i drejtuna. sigurt si kështu jetë. Okej. Normal, me jam sy besoj që ja do. Knojnë. Sidomos i madhe. Valbon tut, Ja, fëmija tu, Ja. nuk knojnë. Ja. Hiq, nuk dojnë Ja, as. Është si kanë talentum, Altini, Talentum shumë. janë të duhet kështu të kanë marake krejt. Altini është në punë tash. Po me knu ata të shkret, e, fëmija, Unë mezi s'po pres, nona të po mos të po shumë mikrofonën që 20 vjet për dore. Po shkojmë nerva na shumë, po thonë Po lënë i se kam bo s'paska. senet, këta i kam bo Na ka senet, lavlla. s'po Tel. pres mi rrit do të met. Hotel, 20 vjet. Mi lëshu në për darës, ma zënë. Hes një birë, Po, në- këna një birë, a knojnë tut, a kanë kështu vesh që thojnë për muzikë? Tash çika është shumë e vogël, Po, po djali, djali? po, Ka shumë- vesh, a? Shumë është i talentum, po. Dy. Dy Po, po, vesh, dy ti ka. Po, edhe i ka Kështu dy që mos- talentum. dy vesh talentum. Po, po, Njënën e kam me ngu, njënën po, me këtë. Njënën me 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 kop, ni. njënën me kopjullën me ni. E Kush kështu pra që krej këta i pare. kam bo senet, unë e të met me të s'po pres, kur të bon ata, kush i le të shpia, Po e qik, po s'del ti lekë ma në le. vogla je, prit, Po, po ku të me nani. pas djalin 20 vjet, ti ma rek, si ke 20 vjet gati. Po, Qysh? po më vynë, bre, po, Amo. janë të më vynë, më I rritë. vjen Të mu më rrit, qëndi ma kredi, më hinë të në pyet, thoj, tash ti ma shpejt në punë. Amo edhe pse është para teje, nuk ta lëshon uën, nuk ta Kush, ka, ja, ja, që pike nuk i sa. trembet. Po që me bo mu plok je e mytë veten, Thua, me bo mu jes plok, plak, ja Po po. ma më plakë mi. se lëshën e. Nuk e hisë lëshon, a? Lëshon heq edhe po kënon alt. Nejse, në Po, përgjithësi këna, na do e më thonë, kena kështu edhe gjenetike është kjo, se nana do këtë shumë e re, Nonën e re keni, a? Po. të re e kena, tash Po, mënoj, them. e mojt ne. 28 vjet. Do s'është. këtë 28, 28 vjet të hi për Po. 29. Kush e Edhe ka ma baba shumë do nonës? këtë i ri, më thojnë mu, unë i Jo, kum no, nga ma shumë. Ti ma shumë i ka nonës, a? Po, ama edhe Okej. baba do këtë si, Nonën e si- bukur e pasni? Si djali i ri. Nonën e bukur, të të pa të hyzë, diku është nona është e Po, bukur. Çfarë të thonë, Valbona dhe Bashkimi janë si baba. Si baba, Ma shumë, po. A jem të Dikush. bukur na shop të Fort, A të fort. strong. Të fort. Po tash Do ti të ta qyre, nana Mashkullit ka nuk të do të bukur. bukuri shumë, mashkullit do të burni. Qysh ka kjo? Qysh Valbon? Po na i kena ga babës. Po, Apo do këm të bukur, po thot bashkimi. Jo jeni E tha, tërhec, nana. na Do jena si të burra, bukura. po. E tha Pra, nanën e po pas do të këni- mirë e babën. po do këni Se burnor. tash Mos na shtoj konf- konflikt atje. Ja, baba, baba burnor. Qyr, Burrit nuk i vin bukuri shumë, i vin burni. Bash. Po qaj baba, jo kanë rejq nonën, tani u Nonën. dalë kja bukur, që që më ti. Okej, bashkim e na knu i pari sonte. Po, s'ka. Je unë këtu te e kryet vendit, në ballë gjakit, më janë nis me na knu një balad, kështu me na vajtu bashkimi është këngëtar fantastik për ndryshe. Dona Valbona vinë shpesh këtë emision, se në Tash shtëpi vet. e, na kishti në hall tash. Ja, ja, s'ka Se na hallto. dyja e kena. Jena kon, ne kena Po, ani. provu këtë pjesën. Që nuk ko marrë marrë, Ama, për shpesh. valloj me Normal, bashkë. Ko me marrë, vlla. ja, nuk ko marrë, vlla, ne Se keni të pru të që zonë. mu pak më vjej nate. E keni pru vlla në zonë, që Vlla, vlla, po kësë me fare, E di, vjej ku se me pare. Me bo me kënu, ma mirën heci. Hej, a ka xhelozini men këtu në këtu në këndim? Dhe Don? s'po she, as po she, lemi veç në të folë, do Kur të kënu mira, Veç se lemi kënu. a të hanë dyqysh pak Nga këtu? pak, po u thash. Na e Tash kem, me po se kem në Valbonën. emision, e kem kështu Po, në mas shtëpi. emision, po në shtëpi. Shpi, a? Jena Vazhdo. mënu Ja, edhe përsh. me këta me mojt, hajtë se po kënej që të pakeq, hajtë se te, edhe na pet hajtë motra, edhe. Dyqysh. Ama Po, çika. sonte, sonte jena pak se nang. Pick, që thojmë Nang pick, si jena. Pick, pick. Ë, Që bre, e, kështu, a ka zhurmë në shtëpi për muzikë? A ka zhurmë në shtëpi? Jo gabove, jo s'ke not, jo, Ka. jo ashtu, Ka, ka, jo kështu, ka, jo pse normal. hini, jo pse dole, jo. Nëse Ato, bile- bajna naj pauzë, Po, do e shaj vetë. në balkon ku dole. Kërsh. Do më thonë një taj tensioni, ja? Po, po, s'pa Okej. qare. Bashkë ma lëmë në një këngë të vjetër, një baladë të vjetër. Po. Po kam se ta demit kum një të kënoni një këngë kështu, Okej. si në Zvicër dhe në herë ku në fund kohën shumë aty taj, taj askena vogël, Në rregull. në për ato nejat, i den Valbona, nuk e ka atëherë ti, ku, ku qa ke hup, Ka në vogël. e vogël e ka, E pa qa fat, ke bre. hup, E pa fat, Po bre. bre, ku Sa pa se do pik, që kur të na qysh, bre, se ka fake, ide për na mu. pak preje me që thojnë. Bashkë bashkojmë? Po shkojmë. Që mikrofonin lo, hajde shte na pak qëtu në dhej ka dal dal. Së keq, Ja, ja, ja. tani, motër të kom. Po këndoj sot me mall Se jam bush me vaj Edhe vaj më ka shpërthim Ja s'po muj me dalë Po këndoj sot me mall Se jam bush me vaj Edhe vaj më ka shpërthim Ja s'po muj me dalë Kam has në tradhti Një ndarje pa fjalë Jam mbetur në vetmi E s'un po baj baj Kam has në tradhti Një ndarje pa fjalë Jam mbetur në vetmi E s'un po baj baj Jam ftohur nga kjo jetë Nuk ka dashni më Ja s'ka më pas fjala s'bes Rrenë është kjo dynja Jam ftohur nga kjo jetë Nuk ka dashni më Ja s'ka më pas fjala s'bes Rrenë është kjo dynja Hajde shpëtim, hajde. Hajde shoh Albania. E kaluran më kalan S'po muj me harru Parmenin ma nuk e shoh Syt më jam verbur E kaluran më kalan S'po muj me harru Parmenin ma nuk e shoh Syt më jam verbur Jam mazlo me ta As me një për ty Bash mirë më i ma ke bam Se t'kam besu ti Jam mazlo me ta As me një për ty Bash mirë më i ma ke bam Se t'kam besu ti Jam ftohur nga kjo jetë Nuk ka dashni ma Nuk ka më mas fjala s'bes Rrenë është kjo dynja Jam ftohur nga kjo jetë Nuk ka dashni ma Nuk ka më mas fjala s'bes Rrenë është. Rrenë është kjo dynja. Faleminderit. Faleminderit. Po thu që kjo dynja është rrena. Çuna, më fal, ju lumt, bravo. Ë shpesh i kem këta çuna janë fantastik. Show bendi që na vjen sa herë i kërkojmë janë këtu. Janë ekip gjigande që shpejt kanë me konë ma të mirë në këtë rrethinë. Bravo djem, ju lumt. Ë po thu që kjo dynja E rrejshme është. Qyqe? Çfarë menimi e ki? Çfarë menimi e ki për këtë dynja? Ha? Çfarë menimi e ki? Hiç. E rrejshme, ha? A, s'di hiç s'menoj, diçka Kërka. për qëta, as për ato, as hiç. Hiç. Hiç s'kam... Pse i kënon ti stu? Pse ki qef mi kënu shtu balada? Tha dhe Valbona, tha është. O, E kam jo, lënë tha për po... balada këto, ata kanë do të shtëpia. Të knu, po bre. Po, e di qysh se kitë menojnë që unë jem qashtu e ndishme, E e vojshme. lidhje s'kam hiç. Veç që s'u po që zosh. Do më thonë se ki që për të mi knu për qefti këto. Po që të të kanë metë. Jo, pse e kisha kall, pse jo? Po thua. Ama nuk më me qitë shumë zanin, që bile burrë Valbonës ma ka të rejk vrejtin. Po, a? Tha të tha nuk pje, tha shumë zërë. Pa thiri. E tani të qysh hajt, që është ma A dhe ishtu i pruni punë, da? Po më morë dhe me zotonin. Po, ja, për zë. Dirigent. Zonë rej. Dirigent. Po bre, dhonë Ama rej. jo se den, se unë thash përvoja e bët vetën sa afire. A keni Po, pas alon sot- shpella i ditë me lanë në natë kështu me bujt të shpella? Se ka shkuaj Ja, se mas stofët. Valbonës unë isha bu E vërtet, pavarët dhe e tash. vërtet. Ai Non stop. për mas Do të thonë, në e punë, një për mas në muzikë, shpe, të gjami. të thaj shkret të Jo, edhe u kanë basist, u kanë basist afire si Si fi. shumë këqyrë. Seriozisht. Basist, u kanë bas gitar. Po shihet, jo shihet. Pasha zotë. Po një të. As keni ba i gare me Mos ma kërkan mos në studio vambë 2? një dy. Shpëtim. A... As ke ba i gare, a keni vendos me ba i gare kështu? Për ndryshe, hapirin unë kam kështu, Ma shok, ma shok zemër. ma shok si krejt këta Po. që janë këtu, hapiri është djalë punëtor dhe fantastik, basist ka kaq tash me marr vesh. Zotin, po. Që të vynë ai Na herë basist kur na këto me vynë na herë- gitar, A, E a hypi- man bas harmonia, bas gitar. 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 A Bas gitar, gitar, po. prova kesh i sakt si tu? Respekt. S'ka një ja huqë në në farë punë me bashkim, po i kam provën atje edhe mirë nuk më lajnë në gjujnë me qatë farë Golden Eagle, kur hi lluga u ka njere. bas gitar s'pas, ke kur të vynë, na thirrin aeroplan, na vina shpejt na. Po jo këta, unë të hill në emision e thojmë, hafer nisë, Valbon, nisë, erdhëm. Në marketing të parë, këta janë këtu. Qu më na knu, qu më na knu, se si ja vënaj të si bi, ka për një balat, shtëra në dhej. Hajde. Okej. Sonte dua me u pi, Sonte du me lot të qartë Me atë djalë që e kam dashur, A tradhtarët na kanë ndarë. Me atë djalë që e kam dashur, A tradhtarët na kanë ndarë. Pse o të poshtër, kështu veproni, pse ti zemra i lëndoni? Zoti ju vraft, faqezi, që shkatrot këtë dashuri. Zoti ju vraft, faqezi, që shkatrut këtë dashuri. Zoti ju vraft, faqezi, që shkatrut këtë dashuri. Oh! Hajde shpëtim. E me atë djalë që kam kaluar A tradhtarët na kanë nda Me atë djalë që kam kaluar A tradhtarët na kanë nda Pse o të poshtër Kështu veproni Pse ti zemra i lëndoni Zoti ju vraft Faqezi Që shkatrut një dashuri Zoti ju vraft Faqezi Që shkatrut një dashuri Zoti ju vraft Faqezi Që shkatrut një dashuri. Faleminderit. Amo e vajton. Dorën zemër e vogël e Ta pi lavdume. shumë Golden Eagle. Sonte, po, i thojmë kompanisë me të dërgu një palet. Shtëpia, mis lok Se edhe kongën e kënaj sonte dua me u pije, po më duket A pen kështu në herë të qef? Una? Po, uj. uj. Kam qef në njëre, di Uj me të bo mirë, shoqni keni ju në me pjanë. pojna. Ono është uj mirë, është Kam uj. qef me bo shoqni, po nuk ë që ma përballon edhe shumë. Ty Nuk kongë, është në shijet e mia. po dhe nuk e preferon. Okej. E, Ma vogla po. E lazume sa dush. Për mirë. Kongë mi knu për shkrit, me a dorën. I ka do behonët vetat, nuk u pa behone, po me knu është bilbil. Është Faleminderit është e ëmbël, është shërbet. Është shërbet, së balada e ke nis me i qitë do gjenaze kështu. Tu kam bon do, Të kam bo një do kufoma, do kufoma të gjalla që i jecin kom. A lanë gjenaze, a tutesh për gjenaze si me në Unë e ju. Me tra puna, Jo. Mundësisht gjithmonë kom pas qef, jam konë shumë interesu me mi pa. gjenazët. Po. E, Pse? Po, veç sa për- duhet. Mos t'ja nisi tash me kallëzu. A për kurresht ja për kështu? Po, edhe kurreshtari jam sa dush. A kam tutesh? qef. Jo, më besoj që jo. Okej. Jo, më çfarë. A i kishe la? Me la, tash s'po them unë me la gjenazën, po me pa i këqyr. A vjen për nëse Unë dikush s'jam. ka qef. Si di, ndoshta edhe bana, pse jo, Sa është gjanicë. sen i mirë. Sa në mirë. E sen i mirë se di qysh kur Ose del, edhe se shkër vap. kësh mos s'interesohet për Ose ty. edhe se vap. Edhe se E ti me vap, edhe marrë me obligim la, është. e Po, dhe dhe nështë. obligim, edhe se vap. Teksën s'kam qef. Ha Valbon ti tutesh a? S'po kam Që kjo qef. kur dek, për shembull, kërkush si afro se ke tutën e ti me marrë me la, me bon Se se vap, vap është. është seni ma i mirë. Seriozisht. Ja, nuk del gjenoze e keqe. A Apo del jo thojnë- pse ke gjenoze- ti e leon e qëllën kur Që thonë e dek. kish pas gjenozën e mirë. Kjo që qëllën Jo, e se leon që- e kur dek. Që tha, që tha për kjo me ba me ditë që shta tutet me deka, që shta. Po, me po me po vetin të plak, Po e të myt plak, e vetin. myt vetin. Ja, ja, inshallah, ja, ja, ja. Nuk e ka larg tani ashtu, mos e të E mos e nuk të është çika. keq me kam, po kështu kurreshtari më kanë gjithë, i kum këqyr tinza, e din. Ua, Kur e nisha që ka dek dikush, A shkojsha nuk për naj dritare. krijon kështu ndaj fobie, ndaj tutën. Ja, ja, jo, ja. Jo, do të thonë je fort. Po, Se thot zakonisht që gjinia femnore e Jo, ka se pak ma Tash mos t'janis më t'i kallzu me emna kënë e kum po. Po, ai normal. Mos t'ju hika i shive. Ti nuk je normal, bre. Ti nuk je normal. bre. Do të thonë është femën e fortë, se zakonisht femrat ka pak tutën për këtu në farë. Ja, unë jo, nuk e kum pas. Jo, Thash, a? më kanë gjithmonë ai fëmija kurreshtar. Zhbiraq, zhbiraq Po, që thonë. Kum dasht me Që me ti pa. për masë ti. Ja, është Lukja. Ja, ja. Që gjenoze letë. Lukja. Po, Vjen aja kur jam në për emisione zakonisht. Cile po thotë thoj bashkimit, kënë na diçka turqisht. Vjen në a turqisht po liba? Po, ja, Bashkim. Lukja, është turqe kanë Po, lu. me aq që- Dhe bëjmë ta më gjenoze turqisht. Se ra, ata, a e ke pa ata që vajtojnë, që zhbujnë. Ta, këtë Tu e këtë thon- desin në fund. Tu e thon motin njon televizor, do të kajt në shtëpi, a din. Këtë në fund Pak Vjen me me kajt me me rashi. prisma, motin të dhona, e çika ta kajnë ka. Bashkim të kumnire turqisht të knu. Po. Ku e ke, a e din turqishtën ajo? Me thonë drejtën e kum pas ditë gjuhën, jo, kështu 100%, po ko gjë mirë. Ku e ke mësu E bashkim? kum pas mësu Një mon men ata satelitat që në konë për para. A, ato kështë e ka posë, po shtu. Edhe Rametlia për gjyshi, e pat ble, e pat ble për. Qa e pas një pas këtë babgjysh të fort. Po, po, gjyshi në këna pos nish. Ku një jam, një shatës ma kalon. Shati bre, satelit. e. E për shati ka Penzione. shatën se dush. Kësi zerim me E ka pas miksete. ble, e ka pas ble atë satelitin kurse arre Po. edhe në atë kohë për shembull kon televizionet tona veç të vishëja. A vava, jo konë mode këtë në herë. Edhe në ku të lojme, Po, edhe në ku të emisionit për shembull Ibrahim Tatllisi e ka pas një emision. i bo show atë. Mati. Pa. Bash qatë kohë për shembull, i raj ke lojme, do të ke lëshëm i lojme. Po, e, Po atje lejmë edhe ishte emisioni. emisionin, Ta e tani ngojmë s'na i pak. prishke kurrë. Okej. E në qatë kohë ne kum pas përcjell shumë. Turqisht. Faktikisht se s'ka pas emisione shqip, po ne Pak ka me pas. këta krishit tonë fort se kum pas një punë të mirë Hiç, kurrë. së mirë pas me ta Ja, hala e, mirë. si në reqi. Po, ma mirë. E Lej që të qashtu. thësha, ata krishit janë Punë të vjetëruar, veta po në den, tonat. Edhe ata krishit po 500 Po. vjet kanë hecë. Kanë shku kësa moti. E kena kësyrë. kqyr. Qështu një... Po. Qa, Loke që po thotë? E, deri, gjithë i ka thonë rrëke një tyrqe. Okej. Tyrqe. Tyrqe. Hajde bashkë për në rrugë tyrqe një. Rrëke tyrqe. Hajde për hajkuft. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Ay, bu aşk böyle bitemem. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni bir dünyaya. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni bir dünyaya. Sensiz benden tez zamanlar buralardan hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Seni kokun özlerim, hep yanlarım gözlerim. Götür beni bittiğin yere. Haydi maestro. Allah Allah. Haydi Show Albania. Bravo. Që? Bu aşk böyle bitemem. Bırakma, terk etme beni. Ay, bu aşk böyle bitemem. Bırakma, terk etme beni. Atma benim ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni bir yere. Atma benim ölümlere, atma benim zulümlere. Götür benim bir yere. Sensiz benden fersamamlar, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Seni kokun özlerim, hep yollarım gözlerim. Götür beni. Mi ti njëre Sensiz benden nefes almamlar Buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalana Seni kokun özlerim Hep yolların gözlerim. Götür benim Bütün yere. Kreu zemër bashkim? Faleminderit shumë. A, ba, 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 ba. Turqisht, ju turqisht hiç, a? Këne ka na? Valbona po, unë... Ua, ti hiç. Ja, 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 veç shqip. Do na shqipnisht. As shqip, jo, bile kosovare. Kosovare me Po, a? plot kuptimin e fjalës. Se gjuhën shqipe të Kosovës. Po, nuk Luke dallon. natën e mirë, se të e kry. Nuk, kush ke? Luke. A shko ja? Inshallah shkon E në xhenet. ngrej kam. Inshallah shkon në xhenet. Ë, Valbon ti t'la me pushu deri në fund, po më nejt fund. T'la me pushu se sofuni ky po t'la me pushu pak deri të kënojnë këta dy që tani ti më çu me kall. Se edhe pi rrugës ja ardhë dhe e ki prom ja ardhë të një pjanë, po s'ka ra larg me ardhë në Prishtinë. Jo. Ha? Apo Unë që po është vi para prej se me shku? Gjermanisë e pe Lipjanit. Ti një ardhë në Lipjan, ja tani ardhë në studio. Ë, a pianist me na knu pak para se me shku me marketing të lehtë se mandej na ju ndohën këta Pa sponsorë. tjetër. Ha? Pa Shumë mirë. Hajde. Kur dola të derojnal I pash një dy lule Kur dola të deraman I pash një dy lule Ua njënën të vashti shpëtim Njënë mora une E njënën të vashti bashkim Një e mora une Im ka marrë malli për Gjermani, o për Gjermani. Im ka marrë malli për Gjermani, o për Gjermani. E shumë u zova kur të pash ty, a kur të pash ty. E shumë u zova kur të pash ty, a kur të pash ty. Ajde, jesha, se, ajde Kosovë shumë, e, ajde bashkim, jasha shpëtim, ajde dona. Ajde, pi, pi. E më ka marrë malli për Shvajcari, o për Shvajcari. E shumë u gëzova kur të pash ty, bashkim kur të pash ty. E mos ma bon me doroj dona, mos ma bon me si. E jalla të shpëtimi, e sot e dojme, ajde bil bil dyqe. E, e, lake, lake. O bilbil për zanin tën, për mu një këngë me ja than, shpirti im ka ra në det, të lutem e m'la n'gajret. Or bilbil për zanin tën, për mu një këngë me ja than, shpirti im ka ra në det, të lutem e m'la n'gajret. Se edhe kur e ka dit, unë e ty sa t'kam prit, dhe taj është dëshmitar, se unë ty kam pas me të marrë. Se edhe kur e ka dit, unë e ty sa t'kam prit, dhe taj është dëshmitar, se unë ty kam pas me të marrë. Dhe hajde. Hajde, Dada Valbona. Se. Aj bilbilim ka qo fjall, prej dashnorit aj ka ardh, kur ja pasha mine bardh, si temi mushë me vaj. Aj bilbilim ka qo fjall, prej dashnorit aj ka ardh, kur ja pash letrën e bardh, si temi mushë me vaj. Se edhe guri e ka dit, unë e ty moj sa t'kam e prit, dhe taj është dëshmitar, se unë ty kam pas me të marrë. Se edhe guri e ka dit, unë e ty sa t'kam e prit, dhe taj është dëshmitar, se unë ty kam pas me të marrë. Ajde jasha. Natën e mirë, natën e mirë. Dilni rrim. Mos thuj çike. Natën e mirë. Eu që u knaqëm sonte për në vend që më orë tret më moti, po vishë vi që dyja gjithë këtë djalë. Dhe sonte jena me vlla, a? Sonte me vlla, mos forta. Po motra me vlla, domethënë, e bën maksimumin edhe vlla për motrën, bashkim është. Pika ma dob, thonë. Qashtu. A ke shkri sonte mëj? Të gjithë. Domethënë, kjo, gjithë të bë maksimumin kur të vish tu. Kjo është të mirë në emision, si kjo të paleton edhe me fol. Të knaqesh me to. Si ka shpia foli jeri me to. Për një, si të gardhi, bashkim. Si të, si të gardhi. E më ke thonë që të ka met një zhik duke një jetë më konë ushtara. Është e vërtet, kum një po. prej Valbonës. Për një me a? Po. Ushtare UÇK-s, tash ushtare Po tash e UÇK-s, unë jam kanë shumë fëmi, po, po. kur u bë kjo FSK-ja, po. nuk u kanë mosha, s'ma ka leju. S'ta ka leju mosha. Se isha bo, se thash, jam ai tipi ushtarak. Okej. Me arma din me punu? Kum gjujt. Për me, në kështu në po. poligon, sigurisht. Edhe në poligon edhe kështu vëlla në përdorës. Për me, Po e kim në një farë doja të... Edhe I ka këtu? Po, që në përahengje, po kam qef tani unë mu përzi. I ka, prej tenkës e të poshta? Nuk, e kum pas provu një herë të bashkimi, po s'e kum rrok. Okej. Nuk di, ishte ama luftës ja nisi. Ta shafitoj, ja s'fitoj se di. Që më rëndësie me hinë luftë, ashtë, po. nashta betejën e hup, po luftën me fitu. E kum pas, që jam kogja patriote. Ki qefa, je kogja patriota. Shihesh. Shihesh. Bravo. Mos e pa zof më bo lufta, a e ka pushkën? Po. Po një me. Po po thash, janë nisi tani shka ndo. Me pas? Këtë në ashtë copa mbajnë, ama më janë nisi. Rreziku, rrezikon, po dhe. Po, më bo copa, nuk është, nuk është, është knaqësi dhe më thonë. Çfarë arme kështë pas qef me pas në luftë? Po tash si një. A i një këtu? Kështu jo, se di. Avion e këtu, helikopter luftarak, e ja, jo, bombë jo. nukleare, Po, edhe si, ti bombë je edhe vetë. si fëmi, për shembull unë e kum lujt kështu, edhe në që ju kanë ajo konter, Po, ajo loja, Po. kum lujt e di ju kanë një armë B 52 diçka. avion, luftarak, E, është ai nuk e di. B-52. Po do me thonë i kum pas. E kem na këtu, bile dikush avionin, djem. Kem armë këtu të ndryshme, mirë. Po thu që kum pas qef me knu në lufta, mund të më na knu një këngë patriotike sonte, kur në jetë s'kum një të knu këngë patriotike. Kur se kum një? Knaj, po. knaj shumë këngë. Valbonën po, amo ty një teme me do balado të nashti në rejtë, të vajtua, u kukua, u deqo, ma u maru. Kur s'kum një kësi tonash, në tel, çiftelis. Okej. Okay, patriotizëm se se njëri e ka një me këtë balade atje. Masi se patriotizëm. Po, çka është tash? Tu i vajtu. Mi ju thonë njerëz që mos mos u bëni marak se. Këtu jam. Se jem po, mor, po, edhe mos thoni gjëna kjo që A kishe mujt me na knu pak tha kum pasë më kon ushtare. Mm -hmm. A e din që në Hagë po na mohen do ushtarë ose bartësit kryesor të luftës padrejtësisht në luftën. Edhe po shpresojmë që ka ka shkurti ose po. marsi ose më shpejt me u kthy në vendin tonë edhe ish presidenti, edhe po, ish parlamentari. Po edhe shumë të mirë që ju do për ta. Edhe Bac Jakup, edhe Rexha, edhe gjithë ata që po bëhen atje në Hagë, ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ushtria më e lavdishme në botë. A na knon një këngë? E keni? E kum ni. Po. Me të thënë drejtën teksti nuk është që E din. E, ama më ka pëlqy shumë si kongë, do me Okej. thonë si vije kështu, po tekstin nuk e di. A ban tekstin Tash tu e masi knu, ti tu e lexu? kërkon, po mër patjetër, Mundesh. s'është, nuk është diçka e keqe, se Jo, është qëre fantastike. për këta që e kanë ba për popullin, ka shumë fjalë që na s'mujna mi majt edhe në men. Okej. A vjen edhe- Hajde ti me na knu këtu në të çiftelis për djemtë e UÇK-s. Okej. Hmm? Patjetër. Maestro, gati? Bravo. Ohet shpëtim haj Ej, bukur po i rinë pa Tri shkronjat e arta Jo kur Hashim Thaçin Se unë gjuja saga. zore në kulla. Faleminderit shumë. No, zemra fiznike. Na emocionove. Keshem, keshem, keshem pak e na e kalum shumë mirë këtë pjesën e parë, po tash për e me na ki prek pak. No, zemra. Faleminderit shumë. Se po i knojshe, ma mirë si baladat. Është nashta ai emocioni pak Shqiptare, bre, shqiptare. Dhe thonë, nëse ka diçka tonën, që ky folklori është joni, kështu që secili këngëtar, fell, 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 në gjenezë, ma shkime ka folklorin, plus babgjyshi pas atë më folklor, plus dojt, Alina, po, po. me këndim, ka me dalë kjo malsore, në zemër. Faleminderit shumë. Bravo, bravo, bravo Don. Uh, bashkim, po, me na hek tash prej atmosferës të emocionit, më çu pak ti me kallë tash ti kështu? Hmm? Çu, hajde. Nuk e di këto buzë tuam Qysh me kanë mashtru Veç një herë unë i shijom S'po muj me i harru Nuk e di këto buzë tuam Qysh me kanë mashtru Veç një herë unë i shijom S'po muj me i harru Ajde! Bravo, Sina! Sa mendoj të ndahem, sa mendoj me t'lanë, Prap unë po pendohem Se zemra të don Sa mendoj të ndahem Sa mendoj me t'lanë Prap unë po pendohem Se zemra të don Nuk e di këto buzë tuam Qysh me kanë mashtru Veç një herë unë i shijom S'po muj me i harru Nuk e di këto buzë tuam Qysh me kanë mashtru Veç një herë unë i shijom S'po muj me i harru Ajde! O, hajde shëti desku Që, që, që Asaj, asaj, ti i gjan asaj, sa shumë i gjan, si kur t'ishe motra e saj. Asaj, asaj, ti i gjan asaj, aq shumë i gjan, si kur t'ishe motra e saj. Bravo! Asaj, asaj, ti i gjan asaj, sa shumë i gjan, si kur t'ishe motra e saj. Asaj, asaj, ti i gjan asaj, aq shumë i gjan, sa të gjithë jam po vran. Ajde, kame, kame! Ajde, shumë vend Albania! He, he, he! Bravo, bravo! Ajde Kosovë shumë! Që... Karamızın besik, le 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 canım. Bir kolun damardansın, esmersen güzelsin. Karamızın besik, le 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 canım. Bir kolun damardansın, esmersen güzelsin. Ku ju knojna me vullnet Dhe shpëtimi doj me dje. Ku ju knova një storik Me balkone sot të shpi. Ku ju knova me vullnet Bashkë me tone doj me dje. Ku ju knova një storik Dhe shpëtimi sot të shpi. Faleminderit, faleminderit shumë. Na ke kënaqur bashkim sonte. Faleminderit. Gabimin kur nuk është vonë me përmirësu. Do thonë vonohet, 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 po në fund vjen edhe lana gabim çka ka bo, borxhin e lanë edhe do bakshish nuk patëm sonte, po ndoshta më vonë me bo vaki me dhez fort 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 kjo që është del me hi si kumbaja. Po vaki nai nai tjetër na kum gjinet. Po që gjej pa të pa, qa më të marrë gjithë të shkretit, po ku me marrë, ku me marrë po. Shpenzimet e Gjithë të shkretit, thotë, vëlla, ta Ama apet pi bje këti me fitu, se na i na kam bakshish s'kena marrë këtë. Shkrom. Mu qki, na u tim ka Hej, me qëtu ndasën për shembull ju të tre. Kush merr më shumë bakshish, a i ndani si më konë të panjefshëm, a? Gjinjoni merr pak më shumë. Si kolegët. Qysh i ndani? Me qëllun me këto dyja, ma shumë marrën se kanë një qishe me ofni kështu bakshish me rrë gjithë. Pi i kofe. Se ti në Zvicër gjina. Se na dy je, na dy. Hej, cili më ata më qarë për juve? Ata më qarë, kush është? Për një me, a? Po, Ja, ja. Shihet. Unë po foli, unë po foli për vete. Po shka më të dhanë, ty, jo, shka më të jo, dhanë. shihet të qitu. Të natë më i ki, e bukur, po. Po, Frizurën e re, po. Unë thash menimin tam. Bash t'i ngoj, ha? Ama menimin tam, e thash, a kam Po drejt? të menimin se... Ej, po s'ka rode, nuk ka rode shka më të dhanë ty, se ti ki. Ama ata më qarë është, ha? Jo, shihesh Po pak kështu. dhe je po dhe s'ka rode ty më të dhanë se ti ki bo. Ko shka më dhanë, është vetëm. Po ti je ma vogël, ne, ma ti do me marrë. Po dhe tani unë pak edhe Ja, po baja i garës se për ndryshe jemi krejt. A e mon më në ku e ke një flok, në herë. Sa që shoqës. Ju dy jemi keni po të vogla po flas. Të vogla moj? Kur s'ka ndodhur asnjëherë. Jo, se kjo kur kanë e vogël s'm ka lanë rehat gjithë mas Kjo Valbona më ka rrit, mi ka ndriq flok, ti ti ti. Asnjëherë. Jo, Kur ja lidh shka ka njëherë kështu. Dy kika. Po. A të dhëmshin, a i mon men? Apo kjo më ka këqyrë shumë, seriozisht. Për shembull nana baba kanë shku në pushime, kjo u kanë e re edhe vetë, e din? Po Po gjithmonë më ka majt, mu më Po ka thonë që për ty ma tamaqare, ma kushtimtare. Cili ma i xhemerti këtu? Kushtimtare nuk do të thotë që je tamaqare. Po. E kush ma i xhemerti këtu? Shumë, ka marak miru ma shumë. Apet unë. Apet unë, zoni i ruj, i mledhi kur s'kan këta, Po tani dyja jam. shkojnë, domethënë, këta në qoftë se ti ju jep, këta s'thojnë tamaqarje. Po, apet unë jem tani, thash, në ditë, edhe qysh jem unë, unë jem ai njeri i ditëve Kur bje borë dhe i ngu, s'po në nas kjerë, s'po naftë, që të Unë jem ai njeri që i pres kejt me Po, ra, me ra tani, thëmë Valbonës, hajde shtu se një pesë herë ti kum ru. Merri, shko për Gjermani. Jam ajo që i po, kurse i pak ma shumë, Kurse pak ma shumë. Di me menaxhu, nashta jem ma ekonomiste. Që bje kjo ma mesh me si këta, a? Jo, Po, kjo ma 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 çashtu pi. Po dhe di me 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 Ja, jo, është e vërtet për ime se është ma Jo, dreqi është, sa dush. E, Se unë me ba mi pas, unë s'di ka jap, e veç jap. Ku pilen, ta i ven në shtëpia, ku pilen? Po, apet nuk do të thotë që në s'jap. Veç nëse Valbonja i bleni par këpuca 100 euro, unë nashta i blej 70. Po. I pres me rame zbriti. Po. Edhe në kom, ama është seni njëjtë. I njëjtë. Po, nëse kjo e blej një çokoladë 2 euro, unë e blej, ka dhe me 1 euro, ajo çokoladë. Pak ma të vogël, po brejna s'ka, jo. Aja e më lështë. Okej. Po, s'ki nevoj me pi Red Bull që këtë lënjilli edhe ma lirë është. Edhe ma i mirë, edhe i joni. Edhe i mirë, edhe i joni, edhe bën mirë, e unë qëto do me thonë i shë. Po mirë që na kështu qëto. Ama, mirë që na ka ardhur edhe në Gjermani, kjo. Ka është këtë botën. S'po kena nevojë Red Bull. Këtë botën. Muj me thonë knaqësin, nashta e bëj ma shumë se këta. E qysh të bën knaqësin? Po qysh të në që si formë? A, knaqësh me sene ma të vogla, ma pak sene, e ki shije pak ma ndryshe. Mhm. Kush shpenzon ma shumë për juve treve? Kush i han do dasmë për qef kështu? Valbonia? Po. Në qka? Po edhe bashkimi, po. Valbonia në qka po më nësën? Bashkimi i di që ka punë. Valbonia blen edhe sa ne po, tani e ka që nuk thash, nuk e menaxhon këtë pjesën. Shumë, po. janë ma shpesh në Kosovë. Janë Gjena, ma kja maraj. Tani udhëtan, ma shumë. Razajt, këtë pishtynës. A ban vlla ju më dhon 2 ka 5 dasma në vit kësajna? Unë unë djalit tem ja blej një par tesha. A janë mirë 2 ka 5? Jo, më të dhon po ka 5, po atë 5 dasma, jo ti ki dasma Ja, ma parët nuk e kështu veç në të më japin, ne s'ka problem. I merr domethënë. Ja, më zë kjo i fol në ikën, i fol në ikën s'bë. E, unë djalit tem ja blej një par tesha për shembull për tre bajrama i ka. Po. Atë ja marr pak më të mëdha. Kjo tri par për i bajram. Po, e kje, po, qashtë. Tri parë për Bajram, mirë. A keni kongë bashkë, që keni bo najherë bashkë ju? Po. Këtë bashkë? Familja? Të tretë bashkë, jo. Po, të tretë bashkë, a keni bo një kongë, a keni një kongë që keni bo më herët? Po, kemi. Keni bo në, cila o konga që keni bo tretë bashkë? Jo, tretë bashkë nuk kemi, kemi... A, tretë? Tretë bashkë. Jo. Aha, Tretë bashkë. Tretë, jo, halo. Hala, s'kemi Vllau bo. me dy motra, hala jo. Tretë, hele, s'kena bo diçka. Me bo një kongë tretë bashkë. Amo veç e veç me unë me... Po. Me unë me unë. Po, ato e di. Kena tash Kismet, bashkëpunime po. në Tash për vitin për e vitin ri, ri, viti ri, kështu, po. Ymelia e pret. Tash- Që? Po, po, Që e ama keni këngë nisë, të mos resë na lënë është. rahat. Ja nuk i shaj mo. Do të nxjerr një Jo, nuk i shaj mo. Një mujore të aeroplanit, po. A qomi si këtë një here, Hajde. si ku po dënë? Hmm? A si mbëllëra, Si si, si, si ku po dënë? Si ku ke kalu ma mirë ti? Këtë Zvicrën ku ka shqiptarë, a kalojnë mas mirë. A qomi pak a shkojmë kështu, ka dal dal? Një story. Këto të ronat? Po. Ku mbaj është? O, kësi, e kuqe. E kuqe. E kuqe është të qysh. A, a jena gati? A i koftë. Ja leli la baba La man aman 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 la Leve ukraj Salte me vullnet Lëvna ka thirë shmetimin Unë kosëm shova hajder Ju ta kali me krejter Ua që kjo në shmetim Jem ka me u majtë në men Edhe akraboja Ua i kanë me na lirë Ua ti të kanë orë shmetim E jalla tres mahije Ua ti me tres mahije Edhe bashkë me shumë bendë Ua më prej Albanije. Yeah. Let's go! Ajde Kosovë Show! E pagani shata mana mana Vajt mare vlazni këtë ven O ju mare vlazni O ja kem nisë hajdem E sot e prej vullnetit O jalla prej vullnetit O të shpetimi valbon E kali me djegim O e kali me djegim O ty të lëvë goja bashkim, ju sa mirë na knoven, ju sa mirë na knoven. O në Kosovë të shobo hajde, mirë mi disponoven, o mirë mi disponoven. Nale dorën Shpëtim. Sikur të nëherë, jalla doj me knue, ajde Bilbil. E vata ta kapi me tas, Ua valla doj me djegër, Ua valla doj me djegër. Ua na ka në Shqipëria Kosova. Ajde Redi, në tybe me konkrete, Ua valla me konkrete. E do ta kapi tash, Ua do t'ja qesim timin. O të ti 2027 E Valbona bashkimin. O hajde do na pak, O hajme na një. O të shpëtimi tash, Je me kon me shkru mue. Hajde kale. Ajde jalla, se! Vice, vice. O na ka thirë Shpëtimi, o me kalle me djege, hajt me kalle me djege. O me bashkimin Valbonen, o qysh ja kem zanate, o hajt ja kem adete. Po doj me t'knu Shpëtim, e vallan kajde të rona, o Shpëtim kajde të rona. E se qështu Shpëtim, o hajt ja ka zanat, o bashkimi Valbona, o dona në këtë vene, o fort po t'lut në Shpëtim, mos ma shtjerë që të gjebe, e mos ma shtjerë që të gjebe. O na ta kalli majde, qysh ja keme zanate, o hajt ja kem adete. O Kosov shovo hajde, jalla me vullnete, o jalla me vullnete. O hajt bashkim, bashkim. O ti ja ki adet, ti ja ki adete, se për ta mama bashkim, o dona mund me të rejte, dona mund me të rejte. E po do ta kapi shok, O do t'ja qesim timin. O hajtë të qes, o në një dorën. O me papuqe Gucci, E na ka thirë Shpëtimin, O na ka thirë Shpëtimin. O ka dale dale shok, E ty be me vullnet. O nuk të zgasim shumë talavan, Të ljoj për tjetër herën. O skandal rrogat e Zvicrës, Gjermania ma të lekshtë i ka. Sot si përpara. E ta shumë e shumë vend, Valla doj me djek, oh. O hajde shina tash, E djall me një gazelle, O djall me një gazelle, hajde kale. Vice. Bravo, bravo. knaq bre. Për me në të rasti me pas një i para në xhep i qetë. Veç fort pis me konë Ti, po, të dëpës. Vogla ato më kërë, disi pa lidhje Pse, pse po më shte më shty? Nëse për këtë tamanin. Pse po më shte më shty me tallava? Ti nuk je për këtë punë, po ty pse mos më shti pak më një muse, ka një herë në qërë, edhe të furë, ka nevojë, ka një herë veç me konë që ty. Po da, më para me në të me bashkimin me Valbonën tallava me. Le ma mirë se naj këtë më. Ja nuk mund është as Ja, unë e qetë jem, kështu edhe në atë pjesë, ja, qetë. Ja nuk Unë jem Edhe atë botë kënën. Po, bre, Tallava mas shpinë. Si, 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 Ama a si ka përcym. Po, tallava papore ka kënu, Po, dek si veresi. Veresi, Veresi, vllak, si shkruma që të një oksi. Shkruma një Ti, dhe më thonë, mund është një dy fjalë tallava. Asë një cent nuk e merr me qitë lloj kënimi që shëbone, këta të fshinë aty. Po, no, shyqyr që i kam. A pe të them shyqyr që i kam. Dikush? Po. Dikush, bili. Dikush, bili, me bo punë. Tu jorgji na kja tu edhe unë edhe partë të mene për të mija, si dasë. Po, po. Se valloj, s'po ma dëmë, nuk jam për këtë. E sinqert është. E sinqert është. S'ka. Po ka ndodhë edhe bakshëshëm ka qitë. Veç, veç bo, bo ne ishte i në këta me kënu. Vete, vete. Me kënu rëk, po të kallzoj. A ke qitë bakshish, a? A po, po, thash, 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 për që ato s'marrë më në. Ta baqare, po, ka, e gjemer që ka. Ma e kom kënu, ka dash me kënu tallava. Këta bele, bele, ka njerë kur të mezin shtë pa pare, ajtë jese, e din, po. Dhe sin të cene edhe në shpi se i din që një qes, se një marak Kush i bjen në shpi? Po, i bje, vllau, i bje si. Po, po, I bjen edhe Zonë rëjun. Do më thonë ju keq me hek për këtë punë, jo. Ja, muzikant ta këmë parë. Veç a ka parë se me kënu. Me kënu që hajtë në që do në parë. Veç a ka parë se me kënu ju gjysë në odës qone, për qone se erdhën parët. E po, Valbon nisi më më ngacmu ashtu për djalin, për qikën, sa ne ditë, tani thash, mo, Dorën zemër Valbona të shtin me shku me një kredi dhe me ja qitë do parë. Ja nis kja kështu me të vajtu me minel, nuk të shën takja. Në kryjnë gjë kush ka parë. Edhe sa edhe ka euro afro nga a, Si t'hin të dera. Si t'hin. Po. Ka punu në bankë më herët. Në këpuca i një. Ka punu në bankë. Këpuca më i një kësi. Në këpuca i një. Bashkim, e ke pa bo një kongë një herë, Po. një demo, e ti ke në gjumë të blejt, i shkon të knu njoni, një s'pa dul. Kush ke haja, qysh ke haja punë më burë. Me një farë veni me studio, Po, konë me një- s'pjellojnë në emën, Vërtet. ti në shpi u kthejve, Unë kur kom nejt në Kosovë në atë kohë, Po. kom punu përveç domon live në për darsme, Po. lokale, sene. Kom punu dhe ka pak në studim, kom marak me shkru tekste, me bo demo, po do vija demo, do vija muzikore. Mhm. melodike, kishëm me kolegët me. Po. Edhe më thirrë njoni, Hajde, hajde me boj bëjmë, demo. tha, ja, faktikisht ai më ka pas nimu, po. po, Edhe tha, hajde tha, është një këngëtar, tha, edhe veç kemi ja knu, tha, një demo, dhe tha, sa me mora në shtëpi, me mësu. e mësën edhe, Në po, rregull. more, faktikisht unë po- më paguaj për atë punë, Okej, se s'rrej. shumë mirë. Tha, shok, në rregull. Kur shkum në shtëpi në atë kohë, për shembull, YouTube, kësi s'ka Po, pas. televizor, Allah. Televizori, Po. pa të ndolë këta programat Po. fillim, Po, edhe e muzika, ashtu kështu muzikë që të ke visin sa ba një herë, edhe mas ditës s'ka Rastisht, pos nej kur. dile. Se s'ka pos vakt me qitë muzikë. Sigurisht. Shumë konë fjet, për pare këna po se për shembull radio t'i lesh unë Të të kryt. kryt. Televizorin për ball, shut se Në gjumë ti. Një zonin tem, diku thash marrë atë lojë, lodhash kjo kom. As more, as nuk e mora CD-n me vetën Po. që me ngu në shtëpi se Po, e huj, s'ke Allah, e me po, hes, nga po. huj. Që e ku jetë nuk që radia Nal. Nal. Veç i hapi si në televizor kur del një me flok gata të knu. Apo sa trokot. E di se E i më kuptova. A vokali yt? Vokali. Zoni yt? O vëlla lojve lodhash, Po, e në mund vendin e ai. dytë e kish E ai të zanë. knu, domethënë, Edhe fotografia i e kishin xhiruar ata. Po ai klipi Tipat? me klipi me klipi. Njëri Legenda. vendin e E, dytë o, në thash. Polifest. Njëri gjallë është për një me a. Po, No. no. zot kimit, bek vokalet e mia, se dhe një më kanë në studio. Thash e, o, Vendin e dytë, Po, po, Hajde. vendin e dytë me zot po ka pas marrë Bashkimit. pjesën E në me një kastel festival. të vetë. me qitë kongë, Po, po, ka me pas- vokal tonin. Shpetim, vendin e Ama dytë te me s'ka zot pos Bashkimit me shpetim. flek të vetat. S'ka pos. Jem të qartë, s'ka me pos flek të kësi- vetat, po. Nuk ka pos kësi Çka po? drejta që i tu? ka mbrojt kërkush. E din, në atë kohë. Kjo punë i ka... Po pak ma, Po, domon... okej. Me një Domethënë, fjalë duhen shku. edhe këto punë. Po, Zoni, po, po ma marri kongë, edhe mu që ashtu bëdalë edhe një ditë. Po, të gjëran këto vetë. Ja, klipet Për ditë e jem vetë. këtu. Ti edhe ze vendin e parë, ti s'keni. Me të gjafshëm tani thoi ti është ty pak, e bën të parin. A bën një dy bota bën një kongë bashkë? Patjetër. A? E mu te? Valbon? A pranon? Po, Me patjetër. donën? Bot këna pak po mirë. Amël. Leze, amël. E thej pak atë. E them. E thej më në të një. E them. Po pra, që të mirë më konë, le të qëllon. Hajde shkojmë bashkë, dy motrat bashkë. Hajde shase. O more djali ri në atë gurbet, O more djali ri në atë gurbet, O, kthehu djal se vajza po pret, O, kthehu djal se vajza po pret. Pa të thanë se do të kthehesh shpejt, Pa të thanë se do të kthehesh shpejt, O, shku shumë muaj e u bona në vjet, O, shku shumë muaj e u bona në vjet. Jo. Hajde Bilbil. Se? E harrove fjalën që më ke dhon, E harrove ti fjalën që më ke dhon, O, këtë pranver dasmën do të bojm, Lej, këtë pranver dasmën do të bojm. E mu verguan djalë disi të balit, Mu verguan djalë disi të balit, Qajnë për mua edhe zoshtë e malit, O, qajnë për mua edhe zoshtë e malit, Ajde. Merë trëndafilim, i nash bushoborim, i një coce ka tundit, o me në se qma morim. I merë trëndafilim, i nash bushoborim, i një coce ka tundit, o zemrën se qma morim. Do të vli unazen, o dua të të martoj, qka të do t'i zemra, do të trefishoj. I pa asni behane, i lulet e genisan, Pa i det ja them kongës, se dasmën e nisën. Faleminderit. A knaqë bre. Ha bashkë ma bën mi mon dasëm në herë? Mirë po kënej kanë. A po pëlqejnë? Çfarë do mendja? A bojmë për dasma? Jo që më pëlqen. Ne, ja. Që Se vetë është na kam mësu. Është morë me thonë që më pëlqen se i kam motra, po Vërtet. ma të mirat janë për mu edhe për shumë njerëz. Ti ki motra, po këto janë çika të mira. E Do thonë vërtet. këto janë shok, edhe për me knu unë s'kam sa me thonë se janë Po ja, po dhe s'guxon me që knu kes. 20 vjet, kjo që 22, kjo tjetra, do thonë, fantastike, bravo, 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 bravo. E kena pasë mësuse ne. A mërzitni në herë për njëra tjetrën? Ma mërzitesh më. Që va, mërzitesh mi për mu. Ti e morja je. Po dihet se masi po vish ma shpesh une se kjo të one, dihet kush mërzitet. Jo, po me shku janë më shtrejt bileta. Ah. Tek ne janë ma lirë. Zonë, me zonë të qyra, dhe kusojmë pushim. Dhe data tani te po bëhet, kjo po, je, shumë i bë, pse po gusto. S'po laren, unë. Folni shpesh kështu. E, Valbonia është një tip ma e shprejat, E vërtet. shka e ka e unë jo. Ti e mon, e Më han më vetën. thojnë të ty stanin, Ah, edhe në këto ah. senet. Po fol. Me a fal. Qysh e thirrni njëra tjetrën? A keni ndonjë emër dytë? Po. Motër, Losh. Qur, a ka kësi emnash? Qur, ka një herë. Më Kjo më shumë. Ka një herë të më në kësaj. Okej. E kësi shpicname, si thonë. Valbona, Duda kena thirrë, gjithë. Duda? Duda, po. Amo jo, unë jo, këta, ase, amo jo, na e kena kështë, nuk kena diçka. Jo, unë ja, se, unë e thash, unë jam viktima, po, ma e vogla. Viktim, viktim, viktim e familjes. Po, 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 unë jam me ra me kështë. Këta u bo eksperiment Lipjan, dhe më thonë, qysh, Me këta, për me folë që dhe për me folë ma shpesh. Po. Po ti, a s'e ke kuptu atë pjesën e kësaj telefonit? Sa di shkruan ta kthen mas 10 ditë. Do me thonë, ma shumë foli, 7 ditë. Po ma shumë i foli e thirri unë, për shembull edhe i shkruaj ti ta kthen kjo. Kjo tregon që nuk është e varur për telefonin, më këtë në lumë. Këto vis në autobus në shkel, se për ndryshe kjo gatë ka mërnu. A din autobusi shkel, nuk e një të myt. A mo për ndryshe kjo gajtë s'ka, kjo gatë ka me jetu. Kjo gatë ka me jetu. Bile frik u mba dhe telefon. Frik, edhe kësi pa, pa, pa internet se që është. Hec, hec. Do Nokia që i në konë 330 me atë gjarpin që lujshim. Po. Pa gjarpin të rrit, të sjell. A keni ndonjë fobi ju dy motrat, a tutni për e shkafit? Kjo të të për meje. Kjo të të për meje. Fobi në kafë ta. Po të ndane për krejve. Një jo. Hiq. S'ka fobi, këta di. Po. Është interesant se na edhe pse jena femna, thash, jena dresirat me kohë, pej bashkimit, ma baba, thash u kanë ai strikte, kjo u kanë njëjtë të në kohën, si për profesion, si për gjithçka, u kanë Ja ka vnu pikën Që aty u konë, dhe më thonë. Mas bobës. Që aty u konë. Edhe na, nashta jena bo... Të forta. Po thëmë, femna jena, po ka njerë jena ma shumë se dhe burra. Okej. Edhe në kështu që... Sot, Ja, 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 ma, që gati po ndjena. Ja, ma, rej qetë, më stani. Që se të letë ja lojnë kimit. Kimit, a? Po, ja, që se të letë kimit. Pa, në, në. Mas ma ju dyja. Po, na i kemë ndërron se matrona. Matrona, okej. Ja, më tu s'bën, amo jena... Që të jem? Po. Bashkim me na knu, kongën e veles, të kom një herë të e knu, po. edhe e knon kështu si bilbil, po do bëndin e sonte, jena ka funi, edhe me të falendru që je konë bashk me Dunën dhe Valbonën, Faleminderit. Edhe unë po besoj që kalum sonte një natë fantastike. Faleminderit shumë për teje. Na ke prit qaq mirë që s'ma merr menja. Shpejt ju i më jeni jo këtu. Se edhe Duna kur ka një mësim të parën të ke jem me full faktikisht. U pas ardhë, tu dridh dhe u dalë qështu happy mandej. E tash nuk po shkoqet më. Amo zaher që tu Që tu që i përmen shumë jetë liu këtë jetë sane, po të nimoj nga pak. Po të nimoj nga pak, ja të nimoj nga pak. I pas këtë liu këtë e mira. Ja të nimoj nga pak, po. Du të kemë, se dhe kja pat këtu, edhe kja pat këtu. Pas me liu këtë e mira. Po dhe? Na për të unën e dim, na. Po, ja të mira, liu këtë ma. Tash pa, pa hajgare, kjo është meritë e një moderatorit, se seriozisht po, mu s'ke pas. Ja nisi seriozisht më punë. Shans më mshti me thonë as në telefon, të me thonë veç me këta shpisë që më folë, po. Ama kur është një moderator që din me të ba mu ni mirë, din me t'i nxjerr ato fjalë ka dalë dalë edhe... I paska edhe stafin komplet mirë. Edhe stafin më që s'diskutohet janë. Punën më të madhe bëjnë këta në kurgjo s'baj këtu. Apo më sheh, peqen e ardhë ulkum nejt. Ja, ja. Ata mbrapa nena e krym punën e madhe. Nuk është e vërtetë. Inshallah vit Nuk është e vërtetë, a? Bash, bash, bashkim. A shkojmë me velen pak? Po, po. Hajde. E more velam Ljojo mi velen O ma bjen me nom Pero i medin O haj me dete. E ma t'vjen me nomon O për i merin O për i merin E gojo sheqerin O haj me dete. O more hoxhallarë, o gjitha ka jeni, o pashitapet, ju që i keni, o hajme dete. E pasha qitapet, o ju që i knoni, o velën të marë, mirat malani, o hajme dete. E kur e qitën, o velën në tabutën, o zemra nanës, e krejto ju putën, o hajme dete. E kur e qitën, o velën me laver, o babenazem, raju thaver, o hajme dete. Ajo këtu krejt me të gjenaze çka thonë. Aja stut në këtu la gjenaze në kam. Inshallah në mo zoti, inshallah kena hyrë për të gato i motër në ti se tha dy që ka nis sonte na kanë dështu. Është është koha dimrit pak sa. Po bre, a vjen ata. Do të thonë. Doshte, doshte. Që se ku më thu nesër për Zvicër. Ja bë rroga më. Aeroplan. Ani ata s'rrinë. Ja, na po aeroplana privat. Jo. Vejam. Vejam. Ata nalt nuk rrinë. Bashkim, faleminderit shumë që e ke sonte me neve. Valbon, faleminderit shumë që e ke sonte me neve. Don, faleminderit shumë. Çuna, faleminderit shumë që e ke sonte me neve dhe pafshim në tjera emisione. Stafi ton që është fantastik. I lumshin kraht. E faleminderit shumë publikut tonë që është me miliona në këtë botën. Ju duam fort partnerëve tonë. E u rritsin sa më të mëdhaj si kompani. Unë qështu flak jam të rrit. Ë e ka nis bashkimi emisionin e po të bjen ty me mbyll, me i kong, Albona ka motu, nëse s'po më më shumë. Ti që aty ku je, edhe i balat që ashtu, jo fort balat, po qështu pak arabik pak, qështu. Hmm? Okej. Nuk na prishti, e di. Se po më thojnë këta. Jo s'ki ka jam unë. Kush jam tash këta? A këta, ata, Ju kam përzi sa. Këta. a këta. Ja se që tash erdhë një një grek i Të shirë. veshin një. Natën e mirë për meje, mos e ndroni pa e kry kongën Dona me zonën e saj fantastik. Familja Spahiu, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi po sot këtu. Ju dua fort. Kur të shikoj harroj të të flasi dashur Më fal, unë pas për një qas Po zemra nis të plas për ty Pa prit mas Kur të shikoj harroj edhe të flasi dashur Më fal, unë pas për një qas Po zemra nis të plas për ty Pa prit mas Thjesht një fjalë, ty të bën thjesht djalë krenar, po t'ja pa. Hajde DJ!